Qindra protestues kundër emigracionit të paligjshëm u mblodhën pranë një hoteli pranë Rotherham në Anglinë Veriore të dielën, për të cilin dokumentet zyrtare dhe mediat në Mbretërinë e Bashkuar thanë se ishte përdorur për strehimin e azilkërkuesve. Protestuesit, shumë prej tyre të veshur me maska dhe kapuç, hodhën tulla ndaj policisë dhe thyen xhamat e hotelit përpara se t'i vinin zjarri një kosh i mbeturinash pranë ndërtesës. Video me dron tregoi një turm të madhe jashtë hotelit dhe disa nga protestuesit hynin në ndërtesë nga një dritare e thyer dhe hidhnin objekte ndaj policisë. Policia lokale tha se 10 oficerë plagosen në Rotherham gjatë konfrontimeve me turmën prej 700 personash, disa prej të cilëve sulmuan policinë me dorasa, gur dhe çdo gjë që gjenin përpara. Kryeministri britanik Sir Keir Starmer njoftoi mbajtjen e një takimi urgjent pasi ai përshkroi protesta si të organizuara nga grupe të së djathtës ekstreme. Takimi i sotëm i njohur si Cobra mblodhi ministra në punës civil, policë edhe oficerë të inteligjencës. Protestat pasojnë një sulm mjeftik në Southport javën e kaluar, ku vran 3 fëmijë që ndiqnin një kurs kërcimi. Disa media dhe rrjete sociale akuzuan pa fakte një emigrant për vrasjen e fëmijëve, duke nxitur zemërimin e qytetarëve britanik të cilët prej një jave protestojnë në rrugët e qyteteve kryesore, duke shkatërruar edhe dyqanet.